Po, njerëzit kur kanë halle, Valentin, shkojnë gjithkund, edhe halli qënë te dera e çdo kujt. Po, unë e thash, teolog kam qenë, po kur kam pas ato hallet e mia, vetë kam shku te psikoterapeuti edhe fal seanca për shembull vetë që i kom majt para, po flas para 80 viteve, mu më kanë shty me reflektu: ok, unë teolog pas kanë qenë, po që to sene si kom ditë edhe ka kanë qatë shumë profesionale, qatë shumë të thella, qatë shumë më kanë prek të vedia jam edhe më kanë ndryshu edhe më kanë iluminu, sa që, wow, u kanë një vetëdisim, u kanë një vetëdisim, prandaj duhet me pas shumë kujdes. Unë edhe kur kam qenë hoxhë, kam pas raste që kanë ardhur më këshillu te une, ju mundu me kanë transparente, me ofru këshillat më të mira që i kom ditë, po ndoshta nuk kam qenë, si me thonë, profesionist i fushës, dhe kom thonë, po du me hi që saj lëmi edhe me studiu, edhe më bo specialist i saj fushës, sepse na po këshillojmë, po këshillojmë pa kur far profesionalizmi, pa kur far rregulle, pa kur far protokolli, pa kur far konvente.